Ok, flutra. Unë po mundohem shumë, e kam shkruar gjithë tekstin, edhe dua shumë që ta bëj të dielën, por që e ke gjuhën pak të vështirë dhe këta thënë që unë vallahin, nuk e them dot. Edhe thënë, me një fjallë unë nuk mund të flasë kur gjuhën të ndë. Mundoja shumë që të dielën të të nderoja, se dhe ti je sponsorim edhe më ke ndihmuar shumë, edhe faleminderit shumë për gjitha, por që a ka mundësi ta bësh një tekst me gjuhën time edhe ta bëj unë si ty? Nuk e vallahin, miq pordhën burrat. Miq pordh. Tash ti na vin pika. Miq pordhën burrat. Miq pordhën burrat. U flutra. Po pse nuk gjeti një gjup pak më çështë? Miq pordhën burrat. Po flutra më fal. Unë doja shumë të nderoj apo më duket sikur nuk do t'ja dal deri diel. Unë s'do të rrezohem gjithsesi, po veç dje që unë të dua shumë edhe të përshëndes shumë, je shumë e mirë. Të dua pafund. Të doja shumë të kisha tani këtu afër të të përqafoja njëherë çështu. Nëse po ta ket. Inshallah, edhe inshallah nuk je zgënjur me mua. Nuk zgënjehet ajo jo. Edhe unë e përshëndes Simonin, dua shumë faleminderit shumë. Unë e përshëndes. Permitoj ty Feriden. Feride, të përshëndes. E kam mësu tekstin sikur ti e krejt. Edhe unë e Simon si Gjakovare kam mësu. Po që se kam mësu tekstin, ma fia se kam mësu e të përshëndet të me thonë. Hajtë që tjera e. Unë jam thuj skenarist. Aja ti po vëdhërota? Do? A është në dorat? Gjumë rëj e njësht? Ej, ku është do, do? Ti marrë pak shapë, ka të se më ka marrë shapë akademia. Kësoj me këse gjyrë do kalti. Po, veç me pishet pafe, vëlla. Po, ina mrena se sëtë tja. Mrena, mrena. Ku mbërë të aftë? Lësë në aftë? Jo, vëlla, aftë të vjeshtë të ashtë motë, mu ma ka njëtë. Ani, kur të vi? Mrena, po lukë mafia. Zedë, mrena, me lukë mafi. Ma pëse më të në prejshë që ke lojë. Ha? Për në prejshë që ke lojë. Të da? A dhe të lojë të lojë, po në në razë prejshë, me ta. A fjela? A po, pe që të vjetë inë. Kusho ma i miri? Kusho ma i miri? A fa, të të mëzgjedhën e ju? Ku? Qëto? Paloj, si që tham, sa me. A? Nuk di që tham. Da është ka prova tjera. Pu! A? Pu! Pa, ta leo me kalzu vejtë. Pu, more. Se më kam për fillim, shumë më ka pëllqy prallat me të patë, s'ka sent që më ka pëllqy më shumë ti, se që kje të i sad, a? Po, s'ka posa të e të... S'ka posa të e të shumë senet që më konë më të kënaus si prallat me të patë, më shumë, më lëpë. Unë janë si, unë e kujtës si thmi, ollë që aty... Dhanë. Pushte, të ato i ka posë të ka u që atë tre isha, dy isha, nisha, ollë që atë nishi, pushte, në? Fartë, e kësha arru,